Vitin 1990 ka qenë i mbrapsht për qytetarët shqiptar, por edhe për institucionet. U humbën mbi 4000 jetë të pafajshme për shkak të hapjes së depove të armëve, si edhe 1.2 miliard dollar kursime të qytetarëve për shkak të mbylljes së firmave mashtruese piramidale. Ndërsa jeta e qytetarëve vijoi të ishte pengi armatosjes së popullsisë, politika nuk mungoi që të bënte presion ndaj institucioneve përmes këtyre kontingjentëve kriminal të dalë jashtë kontrollit. Rast flagrant kanë qenë atentatet ndaj ish-kreut të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Kristaq Kuma. Në zgjedhjet e qershorit 97 Kume ishte përfaqësues i PD-s në KQZ, ndërkohë që gazetarët e asaj kohe që mbulonin institucionin më të lartë të zgjedhjeve janë njohur për dy atentatet që janë bërë kreut të KQZ-s. Kumen e përplasën dy herë rënd, por pa i marrjetën. Dy foristrada të mëdha goditën makinën e kryetarit të KQZ-s teksa po lëviste drejt shtëpisë. Që në atë kohë ishte nën kryetari i KQZ-s Fatos Klosi në bisedë me gazetarët në kafen që ndodhej në bodrumin e Pallatit të Kongreseve e ka konfirmuar një lajm të tillë. I prisnin rrugën natën kur ai shkonte për në shtëpi. Kuptohet se nuk ishte qëllimi për ta vrarë, por për ta trembur, sepse Kristaqi nuk ishte shumë konsekuent në luftën që po bënte në KQZ pro PD-s. Kristaqi zbatonte ligjin, ne kishim shumicën dhe ai nuk ndikonte dot në vendimarrje, shprehej Klosi në atë kohë. Ky fakt nuk u përgënjeshtrua nga ana e Kumës, por ai kërkoi miqësisht që lajmi të mos botohej për hir të familjes së tij. Më pas i shkreu i KQZ-s u detyrua të kërkoi pasaport diplomatike për fëmijët dhe familjen për të qenë i gatshëm për t'u larguar menjëherë nga vendi nëse situata agravohej. Atë kohë thuajse presioni i Berishës ndaj Kumës ishte në dy drejtime. Me këmbgulje i shkreu i shtetit i kërkonte që të ndikonte në rritjen e votave për PD-n për të evituar humbjen e turpshme dhe me rezultat të thellë të opozitës. PD për hir të së vërtetës nuk ishte bërë as fushat në jug të vendit dhe pritej një rezultat shumë i ulët. Ndërkohë që Berisha, i cili ishte i bindur jo vetëm për humbjen e PD-s, por edhe për largimin e tij nga presidenca, tentonte që të fuste në lojë Lekazogun përmes rezultatit fitues për monarkin. Ish presidenti i bënte presion Kumës që në kushtet kur të gjithë ishin të zënë me rezultatin e zgjedhjeve për parlamentin, të shfrytëzonte mundësinë të bënte gjithçka që të fitonte Leka i dytë. Berishën nuk e hante malli për monarkin apo për familjen e Zogut, të cilët nuk e kishte lejuar që të kthehej në atë gjatë qeverisjes së tij, derisa ra shteti. Berisha kërkonte të mos kishte pasues të tij në presidencë dhe ta ngulte monarkin në kurriz të shqiptarëve në fund të shekullit të 20. Kristaq Kuma zbatoi ligjin si njëri korrekt që ishte dhe për këtë arsye ju bën dy atentate, duke rrezikuar jetën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.